trimërinë, se ka dhe bura që nuk dalin në shesh, po fshien ferave dhe nuk luftojnë. Okej, ju falenderoj, jeni kundër pra. Se nuk e quani diskriminues të element. Faleminderit zonjë që ishit në studio, ju uroj çdo të mirë. Ne vazhdojmë transmetimin e drejt për drejt në pritje të opinionit tjetër qytetar. Do jetë telefonuesi i fundit, nuk kemi më hapësirë mediatike. Përshëndetje. Urdhëroni. E hymni i flamurit nuk e ka qëllimin për ta nënvlerësuar gruan. Aty e ka qëllimin se seksi mashkull është më i fuqishëm se sa seksi femër. Kjo është e natyrshme, nuk diskutohet. Nga pikpamja fizike. Do me thëmë, të gjitha gratë edhe të gjithë burrat të mbështetur me njëri tjetëri për t'i dalë ballë atë dheut, popullit, vendit, fëmijën. Pra ju zotri jeni kundër, pro apo nuk ju intereson? Jo, unë ja kam edhe një gjë tjetër, të lutem Artur. Po, urdhëro, po se s'kam hapësirë, duhet të ndërtoj. Gjëja më e mirë për neve do shikuar dita e çlirimit. Dalin ca e thojnë Gjermani fundit apo Gjermani kreut. E, kam bërë tre emisione, unë s'ka nuk dakord, i zgjodhat moderuar njerëzit. Më falë vetëm kaqë. Po. Gjermani fundit mund të gjelesh kishte një dashnore në Shqipëri dhe gjelesh e do martohesh me të për të jetën. Okej, faleminderit që ishit në studio dhe do ta vërtetojmë nëse do të jetë këtij lloji. Atëherë të nderuar televizionistë, sollëm në vëmendjen tuaj një event, një temë që ka impakt në publik. Ne sjellim, gjithmonë nuk hym në të drejtën private të asnjërit, por në të drejtën publike të çdo njerit. Dhe tashmë një deklaratë e thënë dhe artikuluar drejt nga pikpamja ligjore balafaqohet me stereotipin e shoqërisë tonë, të individit dhe gjithse cilit. Dhe ne pyetëm, duke sjellë në vëmendjen tuaj, si do t'i përgjigjet ju në rast se do ju pyesni sigurisht, dhe pa dushim, me impact publik është dhe kjo emision, dhe duhet konsideruar kjo hartë me të dhëna relative. Pra ishin në 21.1% pro diskutimit të, po themi, amendimit të tekstit. Sigurisht në vëmendjen tonë, erdhi edhe njëherë nga një nivel profesional, në fakti që muzika nuk është e kompozuar nga një autor shqiptar. Dhe padyshim duhet diskutuar në nivel profesional edhe ky element. Ndërkohë kundër ishin 36.8%, duke referuar burrit si institucion, i cili mund gjehet edhe në kontributet grarore. Gjithë të cili ka mendimin e ti, por shqiqëria shqiptare nga ajo periudhë deri sot, padyshim, që ka dimensionet të tjera karakteristike si demokracisë së shoqërisë, ashtu dhe demokracisë së individit. Ndërko, 22, pra shumica relative e telefonuesve, 1% mendoni se nuk u intereson një teme tjetë. Dhe pa dushim, hallet e shoqërisë shqiptare e individit shqiptar janë pa fund. Por, këto debate mund të ndërtojnë ata që janë profesional dhe që paguen me të ardhurat dhe taksat e qytetarve, cilët kanë hallet pa fund. Nga unë Artur Nura, miropafshim.